Jam I bindur që nuk do të na lërë mbalt dhe do ta realizojmë që ti mirëpresim këtu komshit për ndeshjen e madhe të kthimit. Këtu në stadium do të jetë edhe muzeu I vllaznisë për të gjithë ata që muzeu I vllaznisë për të gjithë ata që sot rinë Facebook dhe thonë, ku është ashtë kjoj Loro Boriqi? Sepse nuk është bërë asgjë për të ruajtur memorien e jashtëzakonshme të një historie të futbolit që faktikisht si që ka futboli në tërsi originën në Angli, futboli shqiptare ka originën Shkodër. Hapësirat mrapa do të thënë hapësira shumë dinjitoze edhe për ata që luajnë shah, edhe për tjerët do të ketë palestra, do të ketë hapësira edhe për të rinë që duan të vinë dhe të ushtrohen, pra do të jetë një qendër reale sportive e përditshme dhe do të funksionojë gjatë gjithë kohës dhe jo vetëm kur ka ndeshje. Do të jetë stadiumi I ri Loro Boriqi do të jetë jo më zemra që mbahet me 7 bypasse, po do të jetë zemra e vjetër dhe e re e sportit shkodranë.